Përshëndetje të ndëruar shikues, është radha për edicionin informativ të orës 17. Presidenti francez Emmanuel Macron dhe kancelari gjerman Olaf Scholz i kanë dërguar një letër të përbashkët presidentit serb Aleksandar Vučić. Kreu të shtetit serb i bëhet thirrje të tregoj vendosmërinë dhe gatishmërinë maksimale për të marrë vendime të vështira, të cilat çojnë në përparim në dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë nën kujdesin e Bashkimit Evropian. Ata njoftuan se kanë ngarkuar këshilltarët e tyre për politikën e jashtme dhe të sigurisë, që t'i ofrojmë mbështetje të drejtë për drejtë përfaqësuesit special të BE-s për dialog Miroslav Lajçak, njofton zyra e shtypit e presidentit të Serbisë. Vazhdojmë me zhvillimet në vend, kryeministri Albin Kurti dhe ministrja e Drejtësisë Albulena Haxhiu kanë prezantuar dosjen e dokumenteve të vetingut. Kurti ka thënë se nuk ka alternativë nga vetingu në sistemin e drejtësisë. Dërsa ministrja Haxhiu tha se po e dorëzojnë në kuvend dosjen e dokumenteve të vetingut, duke përfshirë amendamentet kushtetuese, projektligjin për vetingun, koncept dokumentin dhe dokumentin shpjegues. Qeveria e Kosovës i ka dorëzuar të dielën kuvendit dosjen e dokumenteve për vetingun që i hapin rrugë procedimit para deputetëve. Kryeministri Albin Kurti në një konferencë për media tha se nuk ka alternativë ndaj vetingut në sistemin gjyqësor e prokurorial. Në qëllim të koordinimit me të gjitha aktorët politik në vend, kam thirrë takime me liderët e opozitës ashtu që puna e më të tjeshme në procesin e vetingut të arrijë konsenzus të plotë. Në përjashtim të lidhjes demokratike të Kosovës, të gjitha kanë pranuar ftesën dhe kemi zhvilluar takime. Tani kur punën tonë kemi bërë me profesionalizëm e në koordinim me aktorët politik, duke kuptuar që vetingu është produkti nevojave të shoqërisë, pra shtetit, procesin e vendosim në duar të deputetëve të Kuvendit të Republikës Kosovës. Ndërsa ministri i drejtësisë Albulena Haxhiu e quajti proces me peshë shumë të madhe vetingun. Në vazhdimësi jemi dëshmitar të neglizhencës, mosveprimit dhe pandëshkueshmërisë. Gjyqtarët e prokurorët konsiderohet se kanë pagat më të larta në rajon. Por, për shkak të mosveprimeve ose veprimeve të tyre të gabuara, po humbim jetëgrash, po dhunohen seksualisht të miturit, po dhunohen fizikisht, financiarisht, gratë dhe vajzat. Haxhiu e Kurti po ashtu folën edhe për rastin e dhunimit të 11-vjeçares në Prishtinë, për çka janë arrestuar 11 persona. Gjatë kësaj jave, na tronditi të gjithëve lajmi mbi krimin që për viktimë kishte vajzën 11-vjeçare, mbi 200 gjykatë dënime me kusht, me gjob, ose kanë lejuar parashkrimin e rasteve. Mandej, në mbi 85% të këtyre rasteve, viktimat ishin vajzat mitura. Asaj që ka ndodhur me fëmijën 11-vjeçar ka pasur dy dorëheqje dhe ne urojmë që të ketë edhe të tjera për faktin se si që kuptojmë, ka edhe zyrtarë të tjerë të cilët nuk i kanë kryer detyrat e tyre. Sa i përket vizitës së kryeministres së Serbisë Ana Brnabić në Kosovë, Kurti uroi që ajo mos sjellë mesazhe për çarse e ndarse, derisa shtoi se ishte fillimisht qeveria e Kosovës që bëri kërkesë për një vizitë në Luginën e Preshevës. Pas konferences, Kurti e Haxhiu shkua në zyrën e kryeparlamentarit Glau Konjusa për t'ja dorëzuar dosjen. Konjusa, duke mirëpritur këtë gjë, uroi që opozita ta përkradhet shkohet përpara me procesin e vetingut. Kryetari i Gjilanit, Alban Hyseni, ka mbledhur në një takim kryetaret e komunave të Kamenicës, Shtimës e Podujevës, të cilat qeverisën nga vetvendosje. Si pas tyre, qëllimi i këti takimi është që të bëhet thirrje mësimdhënësve që të fillojnë procesin mësimor. Hyseni tha se ka pasur takim me drejtorët e shkollave, nga cilët ka kërkuar që të mbajnë qëndrim neutral dhe i grevës në arsim. Ndërsa, kryetari Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka atakuar kreun e zbashkut Ramanja Sharaj. Haradinaj ka thënë se AK i ka mbështet kërkesat e drejta të sindikalistëve. Si pas ti, në këtë situatë, zgjidhje e vetme mbetet rritja e pagave. Haradinaj ka kërkuar po ashtu nga qeveria të procedoj sa më parë ligjin e pagave. Në ditën përmbyllëse të festës së Vjeljes së Rushit, kryeministri Albin Kurti dhe ministri i Kulturës Hajrulla Çeku vizituan festivalin Hardfest. Kryeministri Kurti përgëzoi organizatorët për përkushtimin e tyre në organizimin e festivalit, si dhe promovimin e kulturës së Rushit.
Edicioni 20 i këtij festivali, mbështetur nga Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sportit, për gjatë 3 ditë shofroi program të pasur artistik dhe kulturor në vreshtat e Raovecit, thuhet në komunikatën e dërguar nga Kryeministria. Donald Trump e ka quajtur presidentin amerikan Joe Biden një armik të shtetit në tubinë minetit të parë që kur FBI kontrolloi shtëpinë e tij në Florida për dosje të ndjeshme. FBI and the Justice Department have become vicious monsters. Ish presidenti Donald Trump është kthyer në fushatën elektorale në Pennsylvania të shtunën me ankesat për pastisjen e FBI-s në shtëpinë e tij në Florida. Duke folur para mira mbështetësve në Wilkes-Barre, Pennsylvania, ish presidenti akuzoi zotin Biden se kishte armatosur FBI-n kundër tij. Bastisja ishte një nga abuzimet më të rëndicë të pushtetit nga çdo administratë në historinë amerikane, ka deklaruar Trump. A ishte në shtet për të promovuar dy kandidat republikan. Dr. Mehmet Oz po kandidon për senatin amerikan dhe senatori i shtetit Doug Mastriano është në garë për të bërë guvernatori i ardhshëm i Pennsylvanis. Performanca e tyre në zgjedhjet e nëntorit do të shihet si një referendum mbi fuqinë e mbështetjes së Trumpit dhe ideologjinë politike që ai ka rënjosur në partinë republikane. Të dy folën vetëm shkurt si gjithmonë, pasi mitingu i së shtunës mbrëma ishte në të vërtit vetëm për Trumpin. A e kaloi pjesën e partë të fjalimit të ti gati 2 orësh duke kritikuar bastisjen e FBI-s, për më vonë u kthye temave të njohura si që janë pretendimet e rrëmës e zgjedhjet e vitit 2020 u vodhën, sulmet ndaj rivalve në partinë demokratike dhe premtimet për të shpëtuar vendin. A i madje bëri thirrje që njerëzit të cilët merren me drogë të marrin dënim me vdekje. Centrali bërthamor i Ukrainës Zaporizhje ka humbur sërish linjen e energjisë, ndërko Moska vazhdon të blokoj gazin për Evropën. Centrali bërthamor në vijën e partë të luftës në Ukrainë Zaporizhje humbi përsëri fuqinë jashtë me njoftuan të shtunën. Zyrtarët ndërkombëtar të energjisë, ndërsa betejë energjetike e Moskës dhe perëndimit u përshkallëzua ditët e fundit mes luftës së vazhdueshme. Termocentrali Zaporizhja, më i madhi në Evropë, mbeti pa linjën e fundit të mbetur kryesore të energjisë elektrike të jashtme, edhe pse një linjë rezervë ishte në gjendje të furnizonte me energji elektrike në rjet, njofton Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë Atomike. Vetëm një nga 6 reaktorët e stacionit mbeti në funksion, thuhet në deklaratën e agjencisë. Centrali i kontrolluar nga Moska që kur trupat ruse pushtuan Ukrainën në fund të shkurtit, është bërë një pikë qendrore e konfliktit ku secila palë fajson tjetrën për bombardimet e afërta. Ndërkohë, ngjecja mbi eksportet e gazit dhe naftës ruse u rrit këtë javë pasi Moska u zotua të mbante të mbyllur tubacionin e saj kryesor të gazit për në Gjermani, kurse vendet e gështatës shpallën një kufi të planifikuar të çmimeve për eksportet ruse të naftës. Rusia po përgatit një goditje vendimtare për mes energjis për të gjithë evropianët këtë dimër, ka thënë presidenti Ukrajinas Volodymyr Zelenski në fjalimin e tij të natës të shtunën, duke përmendur mbylljen e vazhdueshme të gazsjellësit Nord Stream 1. Moska ka përmendur sanksionet perëndimore dhe çështjet teknike për ndërprerjen e energjisë, ndërsa vendet evropiane kanë akuzuar Rusin për përdorimin e furnizimeve si pjesë e pushtimit të saj ushtarak. Shikues të nderuar, kaq për këtë edicion informativ. Ju falenderojmë për vëmendje, mirëpafshim në edicionet e radhës.